Sot do të dëgjoni një histori mjaft interesante, një nga rastet që mund të ndodhë një në një milion, përsa i përket lindjes së fëmijëve binjak. Për më shumë, ju ftoj të ndiqni video në vazhdim dhe të bëni subscribe kanalin dhe gjithashtu klikoni zilen. Disa sekonda pas lindjes së binjakëve, mjekët zbuluan sekretin e rrallë, një në një milion. Kur Keri mësoj se është azën, ajo ishte shumë emocionuar sepse po bëj nën për herë të parë. Si shumica e prindërve të ditëve të sotme, ajo shkonte rregullisht te mjeku për vizitat para lindjes, kur ajo dhe burri i saj zbulua se ishin në pritje të binjakëve, ishin më shumë se të manitur. Pas ronditjes fillestare, ata kuptuan se janë të bekuar me dy fëmijë. Mjekët i këshilluan gjithashtu se çfarë masash të veçanta duhet të marrin, pasi shtazanit me më shumë se një fëmijë, kërkojnë kujdes shtesë. Përveç që shtazania përparonte normalisht dhe Keri ishte në gjendje të mirë shëndetësore dhe me humor të mirë, në shtëpi ata filluan të bëjnë përgatitjet e nevojshme për të mirëpritur binjakët e tyre. Ata prisnin ngazim të dy fisht, por edhe të lashe të dy fishta. Në këtë fazë, ata ende prisnin të dëgjonin çfarë gjinie do të jenë dy foshnjat. Çifti nuk kishte ndonjë preferencë të veçantë, por vetëm shpresonin që binjakët të jenë në gjendje të mirë shëndetësore. Zbulimi gjinisë është i thjeshtë në të shumtën e rasteve, por kur fëmijët janë binjak, mund të fshihen lehtësisht pas njëri tjetrit, duke bërë pak më të komplikuar zbulimin e gjinisë. Pas disa mundimeve, mjekët zbuluan se çifti është në pritje të djemve binjak. Në këtë rast, ishin binjak dizogotik, vëllazëror. Kjo thjesht do të thotë se binjakët zhvillohen nga vetë standarda të fekonduara dhe do të duken gjenetikisht të ndryshëm nga njëri tjetri. Edhe pse tashmë ishte vërtetuar se foshnjët janë të dy djem, binjakët vëllazëror mund të ndryshonin në gjini. Kur gratë shtatzënë presin lindjen e foshnjave, shpesh ndërrojnë se si do të duken fëmijët. Pyesin veten nëse do të ngjashojnë burrit apo gruas. Njësoj edhe binjakët, nënat posaçërisht pyesin nëse do të ngjajnë, a do të kenë të njëjtën ngjyrë syrsh. Ky hamendësim është pjesë e pritjes me padurim 9 muaj që duhet të kalojnë deri në lindjen e vërtetë të fëmijëve. Megjithse ekografitë e ditëve të sotme janë përmirësuar shumë në cilësi, disa detaje janë ende të fshehura nga prindrit. Megjithse nuk kishte probleme serioze me shtatzënin, djemt lindën 4 javë para kohë në Spitalin Universitar James Cook në Middlesbrough të Anglisë, më 23 korrik 2006. Leighton peshonte 2.90 kg, duke qenë i pari, 20 minuta pas tij lindi vëllai i tij, Kaiden, me një pesh pak më të lartë prej 3.12 kg. Djemët ishin të shëndetshëm, por disa sekonda pasi lindi Kaiden, mjekët vunë në re diçka që i la ata pak në mëdyshje. Kur një mjek vëreti diçka jo të zakonshme te njëri nga djemët, po që nuk paraqiste ndonjë rrezik shëndetësor për të, dhe në këtë rast, mjekët zgjodhën të mos komentojnë këtë fenomen. Pasi gjëja që ata zbuluan ishte disi jashtë fushës së tyre të ekspertizës, dhe vendimi më i mirë ishte të mos flasin, të mos e dramatizonin në atë moment këtë veçoria tipike të djemëve binjak. Ata gjithsesi sugjeruan që nëse prindrit dëshironin, mund të konsultoheshin me një mjek specialist. Ndërkohë prindërit e Leighton dhe Kaiden vunë në re këtë ndryshim të lehtë, por të çuditshëm mes dy djemve. Megjithatë, për ta aspekti më i rëndësishëm është se djemt janë të dy të shëndetshëm dhe pasi kanë lindur para kohe, ata ishin shumë mirënjohës për faktin që janë mirë, dhe prandaj vendosën të përqendroheshin vetëm në gjëra pozitive. Bota shpesh na thotë të festojmë të qenë ndryshe. Por në shumicën e rasteve, të qenë ndryshe sjell shumë gjykime ose tallje për individin që ka një tipar që konsiderohet jashtë spektrit të të qenit i zakonshëm. Nuk është gjithashtu vetëm personi i prekur që duhet të merret me opinionit e njerëzve, por edhe familja që nështrohet dhimbjes së shkaktuar nga reagimet e pandjeshme të njerëzve. Nëna e këtyre binjakëve të jashtëzakonshëm kishte vështirësi të saj për të përballur gjatë rritjes së tyre. Njerëzit do të thonë gjëra të këqija për prindrit e saj. Por me kalimin e kohës, ajo ishte në gjendje të përballonte vetë në mënyrën e saj. Kjo e bëri atë shumë të ndërgjeshme për djemtë e saj, me njëri nga prindrit e saj anglez dhe tjetri nigerian, kombinimi i saj unik i gjeneve rezultoi që djali i saj Kaiden të dukej më shumë si ajo, djali i madh Leighton dukej më shumë si babai i tij. Fillimisht gjëja që mjekët zbuluan nuk ishte aq e qartë. Me kalimin e kohës, ndryshimi midis dy djemve bëi më i dukshëm. Në muajin e tretë, ndryshimi ishte aq i qartë sa nuk ishte dyshim se doktori zbuloi atë sekret, një në një milion. Kur prindrit e dy djemt binjak shkojnë për një shëtitje, njerëzit do të fillojnë të shohin duke bërë komente të papërshtatshme.
Disa njerëz ju afruan çiftit dhe pyetën drejt për drejt, pse foshnja duken kaq të ndryshme. Ata as nuk u besonin prindërve kur u thonin se dy djemt janë binjak. Ne shpesh presim që binjakët të kenë personalitete të ngjashme, por e kundërta ishte e vërtet për Layton dhe Kaiden. Megjithse, janë ende të vegjël, mund të dallohen qartë dy tipe personaliteti shumë të ndryshme. Ndërkohë që personalitetet e tyre të dallueshme vazhdojnë të zhvillohen në mënyrë që edhe pamja e tyre fizike gjithashtu vazhdojnë të ndryshojnë në mënyrë dramatike. Binjakët Richardson, në një farë kuptimi, u bën 2 në 1 milion. Me kodet e tyre të veçanta gjenetike, ata dukeshin shumë të ndryshëm, duke marrë parasysh formimin e përzier të nënës e tyre. Nëse binjakët nuk janë identik, ata janë zhvilluar nga dy veste veçanta. Prandaj, duke pasur vetëm 50% të gjeneve të përbashkëta, ditën kur lindën binjakët, Carrie kujtoi me dashuri komentin e saj në lidhje me skanimet dhe informacionet para lindjes. Mjekët mund të zbulojnë disa fakte për fëmijët që po prisnin. Ata mund t'ju tregoni se çfarë gjenie duhet të prisnin dhe shumicën e kohës kanë të drejtë. Ata mund të zbulojnë disa gjendje shëndetësore dhe deformime para lindjes, duke ju përgatitur për rrugën përpara dhe vështirësitë me të cilat mund të përballen. Ajo që nuk mund t'ju thonë janë disa informacione gjenetike për fëmijën tuaj që do të kenë një ndikim të thellë në jetën tuaj. Çfarë ishte sekreti që mjekët zbuluan? Babai i djemve ishte i bardhë. Me kalimin e kohës, Kaiden gradualisht u erësua në ngjyrë, ndërsa Layton, në kontrast total, u bë më i zbet. Në thel, binjakët lindën me ngjyra të ndryshme lëkure, edhe pse ata kishin lindur nga e njëjta nënë dhe baba, a dhe ishin binjak. Si mund të ndodhë një gjë kaq e çuditshme dhe jashtëzakonshme? Kodet gjenetike të njerëzve të lindur nga prindër me përjardhje të ndryshme etnike lejojnë potencialin për të pasur vëllezër e motra me lëkurë të zbedhë dhe të errët. Ajo që filloi si një ndryshim i vogël në tonin e lëkurës, përfundoi në një ndryshim të veçantë. Kur prindrit u than të huajve se dy djemt janë binjak, njerëzit fillimisht menduan se ishte për shaka. Kur e kuptuan se prindrit ishin serioz, ata e tundën kokën me mosbesim, duke menduar se prindrit po përpiqen të fshehin një lloj sekreti për shkak të reagimit të njerëzve. Prindrit ishin të shqetësuar për kohën kur binjakët duhet të shkonin në shkollë. Me siguri që njerëzit do të vinin re ndryshimin midis dy djemve dhe me shumë mundësi do të ndjeshin të parehatshëm duke i bërë pyetjet e tyre. Carrie do djemët e saj një lloj, pavarësisht se sa të ndryshëm duken. Për të, ata janë thjesht djemët e saj. Ata mund të jenë 1 në 1 milion prej ngjarjeve gjenetike të historisë mjekësore, por për të, gjëja më e rëndësishme është i rritë mirë dhe t'i mbrojë nga bota e ashpër. Shpresa e saj për djemët e saj është që ata të rriten në njerëz me integritet dhe mençuri. A keni dëgjuar ndonjëherë një situatë të tillë të jashtëzakonshme? Shikoni djemët, ata thjesht duket sikur janë shok shumë të mirë, kur në të vërtetë janë vëllezër gjaku. Mund të shpresohet se kur të shkojnë në shkollë dhe të përballen me jetën e përditshme, ata do të trajtohen me respekt dhe ndjeshmëri dhe se askush nuk do të vërë në dyshim të vërtetën e situatës së tyre. Askush nuk mund të zgjedhë ngjyrën e lëkurës së tyre, dhe kjo dëshmon edhe një herë se sa pak rëndësi ka ngjyra e lëkurës. Kaq për videon e sotme. Presim komentet tuaja më poshtë për këtë histori që ndoqët. Si mendoni ju? Ju ftojmë të bëni subscribe dhe klikoni zile nëse do të doni të shihni ende video të tilla.